nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek zhvillimet më të fundit në kuadrin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe do të analizojmë disa zhvillime të tjera gjeopolitike. Do të marrim sot opinionin e njërit prej njohësve më të mirë të këtij realiteti dhe në lidhje direkte nga Beogradi, un kam analistin e respektuar Dušan Janjić. Zoti Janjić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne. Ju lutem, kur të doni. Thank you very much. Mr. Janjić, I just wanted to start with the... Faleminderit shumë. Zoti Janjić, doja ta nisja me 2 vjetorin e agresionit rus në Ukrainë. Kemi ndjekur disa ditë më parë protesta apo demonstrata në Serbi, në Beograd, në mbështetje të Vladimir Putinit, por demonstruesit këndonin këngë për Kosovën. Disa ditë më vonë, pati të tjera demonstrata, këtë herë në mbështetje të Ukrainës kundër agresionit rus. A tregon kjo për një huti apo konfuzion që ekziston në opinionin publik serb lidhur me atë që po ndodh atje? Does it speak out about a confusion that exists among the Serbian public regarding what is happening there? It's basically this is the good example to show what's happened when you have a policy, governing policy, which is basically neutral. The first demonstrations are organized by so-called civic movement. Basically, it's the name is the year of the Kosovo battle, could you imagine, 14th century. And this organized basically from BiA. Në thelb është një shembull i mirë për të treguar çfarë ndodh kur keni një politikë qeverisëse e cila është neutrale. Demonstratat e para u organizuan nga e ashtu quajtura lëvizja qytetare. Në thelb është koha. Emri është epoka e betejës së Kosovës, mund ta imagjinoni për 2 shekuj. Kjo organizat në thelb nga BiA në disa dekada më vonë është produkti të ashtu quajturës manipulimi qeveritar. Dhe ajo demonstrat filloi para tyre, më parë kur një pjesë e atij grupi e shfaqi në ditën kur pjesëtari i tyre u vra në sulmin ndaj ambasadës amerikane, në ditën kur Kosova shpalli pavarësinë. Në thelb është e qartë, njerëzit e saj janë të orientuar kundër Rusisë, janë të orientuar pro-Rusisë, por edhe qeveria, edhe politikanët në pushtet mund të menaxhojnë aktivitetet që shërbejnë duke thënë se këtë rast po i manipulojnë me ta. They are manipulating with them. And I will finish that Vuçiç really needs in some way to calm down on dissatisfaction on the rightist, which was his natural, part of the political scape. Sepse, dhe do ta mbyll, Vuçiç, i cili vërtet ka nevojë në një farë mënyre të qetësoj pakënaqësitë së djathtas që tregon se është, do të thosha, pjesë e natyrshme e skenës politike, dhe në thelb në një farë mënyre të ngadalësoj pakënaqësitë e politikanëve rus dhe shërbimet sekrete për mospranimin nga pala serbe, domethënë njerëzit që kanë qenë dhe janë në pushtet, institucionet në publike të tjera. Protestat e tjera në mbështetje të Ukrainës u vetë organizuan nga aktivistët e shoqatës së Ukrainës, që do të thotë njerëzit që i përkasin pakicës ukrainase që jetojnë në Novi Sad, Beograd, u organizua nga rrjetet të vërteta shoqërore. Gjithashtu, në pjesën e dytë u mbështetën me praninë fizike të diplomatëve nga perëndimi. Nëse e krahasoni, do të shihni se pjesa aktive e shoqërisë sociale në Serbi është për BE-n, për perëndimin. Këto mund të bëhen të rëndësishme kur të dojë Vuçić dhe kur t'i aktivizojë BiA. Supported with the physical presence of the diplomats from the West. And just if you are comparing that, you will see the active part of social society in Serbia is for the EU and for the West. The margin could become important when the Vuçić wants and when the BiA is activated there. Mr. Janjić, I just wanted to share with you another important element. Zoti Janjić, doja të ndaja me ju një element tjetër të rëndësishëm të këtij diskutimi. Parlamenti Evropian ishte thellësisht i pakënaqur me cilësinë e zgjedhjeve që u zhvilluan në Serbi dhjetorin e kaluar. Ai nxori madje një rezolutë të ashpër për zgjedhjet. Duan shumë gjëra, por ndërkaq,
Kryeqytete të tjera të rëndësishme, si Washingtoni, Berlini, Parisi e tjerë, nuk po veprojnë kundër qeverisë së presidentit Vuçiç. Përkundrazi, sekretari amerikan Blinken i shkroi presidentit Vuçiç duke i thënë se jemi të lumtur të punojmë me ju në të ardhmen. Cila mendoni pra se janë mesazhet që duken shumë hutuese në këtë moment? What are the messages you think that look very confusing at this moment? Oh my God. If you mentioned it at the beginning that this is the second year of war in Ukraine. And if you're really analyzing the statements and the public opinion EU about that, you will see there's a similar approach. I know that approach of European community and Germany to the 90s. Basically, you have two things or two facts for accepted and in the discussions about that issue. The first of all, each of the of the formal politics, official politics, will communicate with the other officials. Does not matter if they are legal, illegal, you are criminals, or they are, Democrats or liberals. O Zot, si që përmendet në fillim, ky është viti i dytë i luftës në Ukrainë. Nëse i analizoni mirë deklaratat dhe opinionin publik në BE për këtë, do të shihni një qasje të ngjashme. E njoh qasjen e komunitetit evropian në Gjermani deri në vitet 90. Në thelb keni dy gjëra ose dy fakte për pranime dhe diskutime për atë çështje. Para së gjithash, secili autoritet ligjor i formës së politikës, i politikës zyrtare do të komunikojë me zyrtarët e tjerë. S'ka rëndësi nëse janë të lishëm, të palishëm, kriminal, demokrat apo liberal. Nga ky këndvështrim mund ta kuptoja deklaratën e Rodit, të politikanëve të ndryshëm, jo vetëm të Rodit, të Orbanit dhe të tjerë. Gjithashtu mos harroni se shumë prej tyre kanë lidhje shumë të ngushta me partinë e Vuçiç, me vet Vuçiç. Vuçiç ishte vërtet një nga të preferuarit e Merkelit. Kjo është histori tjetër, por qeveria e Gjermanisë e përgëzoi Vuçiçin në një farë mënyre dhe në thelb problemin do ta kishte Vuçiç edhe me Merkelin që nuk pranoi disa gjëra që kanë ndodhur. Tani shumica e qeverisë ose Gjermania është e pakënaqur, si të thuash, realizime ose mos realizime nga pala serbe. Për çfarë bëhet fjalë, çfarë realizimesh? Para së gjithash në komunikimin ushtarak me Gjermaninë. Në thelb kemi shumë biseda për investimet gjermane, por në Serbi vinë vërtet kompani të vogla dhe të mesme. Kompania më e madhe nga Gjermania që do të vi këtu të bëj projekte të ardhshme në infrastrukturë apo energji, do të bllokohet nga korrupsioni, sidomos në 5 vitet e fundit. Kur Vuçiç tregoi në qeverinë e përbërë nga partia e tij, tregoi vërtet publikisht se janë pro-kredive, se janë pro investimeve kineze, ruse, më pak dhe turke, pastaj gjermanët të ndalen. Ju thatë për pakënaqësinë e zgjedhjeve, është pjesa tjetër, histori tjetër. The Chinese, Russian, less and Turkish investments than the German. And stop. You said about dissatisfaction of elections. There's the other part, the other cup of tea. Of course, and the people in Serbia were dissatisfied about that. The last elections were really illegal and not legitimate, especially Sigurisht që njerëzit në Serbi ishin të pakënaqur me ato zgjedhje. Zgjedhjet e fundit ishin vërtet të palishme, jo të lishme, sidomos në Beograd. Pse në Beograd ishte e qartë në kaq shumë media, kaq shumë njerëz, pak mira njerëz erdhën nga jashtë për të votuar. Ishte si një festival ignorance i opinionit publik në Serbi, të qytetarëve në Serbi. Për të përfunduar, mendoj se për këtë do të flasim më vonë. Qeveria Vuçiç dhe vetë partia e tij është në fazën e tranzicionit, po përgatiten për të dalë nga pushteti. Nuk kishim shpëtim. Kjo është shumë e qartë. Në këtë moment të gjithë, përfshirë gjermanët, po përpiqen të bëjnë diçka që për fat të keq nuk e bën gjatë periudhës së Merkelit, për të krijuar kontestin me njerëzit e ri që do të vinë në pushtet. Për shembull, sot një pjesë e opozitës që do të vinë në pushtet, The Greens dhe të tjerët, janë në Francë, do të takohen me Macronin. Shumë prej tyre apo pjesa e tyre sot apo nesër janë në Berlin. Parlamenti Evropian me diskutime dhe me deklarata, si të thuash, bëri një farë ndërhyrjeje të nevojshme për demokratizimin e brendshëm serb. Part of opposition which will come on the power, the Greens and others are in France. They will meet Macron. Many of the after that, or the part of them today or tomorrow are in Berlin. European Parliament
with discussions and with statements, really, how to say, made some kind of, I would say, really needed intervention impetus for internal Serbian democratization. Në rregull. And just to finish, Kosovo. Për të përfunduar, Kosova është një pjesë e vërtetë të ashtu quajturit të realizim historie, por nuk është aq e rëndësishme. Mendoj se shqetësimi kryesor i njerëzve në Evropë është orientimi përfundimtar i Vuçiç. Çfarë do të bëj? Do të jetë partner në NATO apo do të rri? Do ta mbyll me këtë shembull apo të rri si Shqipëria me Enver Hoxhën? Sapo e gjeta para pak minutash në bibliotekën time librin e Enver Hoxhës për Titon. Është për lexim. Do të them se është Vuçiç për perëndimin kur është me veten. Gjithsesi, momenti është i rëndësishëm. I just found it few minutes ago in my library, the book Enver Hoxha about Tito. It's for reading. I will say that is Vuçić about the West when he's with himself. Anyway, the moment is important. Yes, precisely this is the question. Po, pikërisht kjo është edhe pyetja. Ka shumë pikë pyetje nga shumë analist politik dhe ish politikan nga perëndimi, të cilët po pyesin. Cila është politika e presidentit Vučić në këtë mandat të ri në lidhje me gjeopolitikën perëndimore? Apo afrohet ai më shumë me Brukselin dhe perëndimin? Apo do të bashkohet më tej me Rusinë? And the West, or is he still going to align with Russia? Yeah. We must to be, how to say, honest, to talk reality and facts. Vučić came on the power basically 2012. But before the coming on the power, he built really strong communication with the West, especially States, UK, and thanks to UK, to the Arabic world. I will not to talk about concrete address because the money is coming from the concrete addresses. You know, West will never give the money, but they will send to the friends who have the money. Anyway, that's one. But before of that, Vučić, as the member of Radical Party with Tomislav Nikolić, they visited. Kjo është. Duhet të jemi, si të themi, të sinqertë, të flasim realitetin dhe faktet. Vučić erdhi në pushtet në vitin 2012, por para ardhjes në pushtet ndërtoi një komunikim vërtet të fortë me perëndimin, veçanërisht me SBA-n, Britaninë e Madhe dhe fal Britanisë së Madhe me botën arabe. Nuk do të flas për adresa konkrete sepse parat vijnë nga adresat konkrete. E dini, perëndimi nuk do t'i jap kurrë parat, por I dërguan te miqt që I kanë parat. Gjithsesi kjo është e para. Para kësaj, Vučić si antar I Partisë Radikale me Tomislav Nikolić kanë vizituar vetëm Moskën, Bielorusinë dhe një herë Kubën, kaq. Në thelb që nga viti 2005 Vučić filloi të zbuloj botën si një Kolombo ballkanik që përpiqet të njohë botën e re. Politika e tij dhe promovimi I politikës në 2012 duke përfshirë Tomislav Nikolić, I cili është me siguri pro-rus dhe djemt e tjerë nuk donin ndryshime. Ishte pro-perëndimore. Në atë kohë Rusia e toleroi këtë, ishte përpara ndërhyrjes së parë ushtarake ukrainase në Rusi 2010-2011. Po ashtu askush nuk ishte I kënaqur me Tadić për mësimin që Vučić po I mësonte, sepse ai ishte Tadić ishte caktuar deri atëherë si djali jo pro-Rusis. Tani ndryshimet filluan në vitin 2016 kur Vučić mendoi se bëri gabimin e tij vendimtar politik, kur ndërtoi marrëdhëniet më të ngushta me Republikën Serbe, Dodik. E dini skandalin e famshëm të Srebrenicës dhe që nga ajo periudhë deri në atë kohë, Vučić pranoi marrëveshjet e Brukselit, por është shtytje vërtet serioze drejt normalizimit. Strategjia ishte tërësisht. Strategjia e sigurisë kombëtare ishte tërësisht e koordinuar në NATO. Në vitin 2019 dhe do ta përfundoj me faktet, në vitin 2019 kur Tomislav Nikolić dhe kanalet e tij në Kinë, plus përfshirja e Vučić në diçka që ndoshta nuk është për presidentin, menaxhimi I projekteve dhe financimi I më shumë shkollave, veçanërisht Kina ndryshoi pozicion. Më lejoni t'ju jap një shembull për të cilën njerëzit janë të shqetësuar në NATO. Në vitin 2019 Serbia ndryshoi strategjinë kombëtare të mbrojtjes dhe e parashtroi që ushtria jon, ushtria e Serbisë, duhet të mbrojë serbët pavarësisht ku jetojnë. Kur filluan të zbatojnë këtë me Kosovën 2 vitet e fundit, tani gjithçka është e qartë, duhet të marrësh një vendim, nuk ka pushtim për Rusinë dhe Kinën, me NATO ose kundër NATOs. Kjo është dilema dhe shqetësimi kryesor edhe për Vučić.
por se ka aq të vështirë të kthehet në vitin 2010. Which are people worried in NATO. 2019, Serbia changed the national strategy of defense and put it in that our army of Serbia has to protect Serbs. Serbs does not matter when they are leaving. When they started to implement that with Kosovo, the last 2 years, now everything is clear. Guy, you have to make decision. No West or Russia or China, NATO or against the NATO. And that's the basically dilemma, and that's the main worry, I think, also for the Vuçiç. But it's not so hard for him to switch back on 2010. Mr. Janjic, I just wanted to... Zoti Janjic, doja t'ju pyesja për atë që ndodhi në Banjsk dhe për faktin se 5 muaj pas saj nuk kemi ende një hetim të plot dhe të qartë për atë që ndodhi atë ditë. Edhe Amerikanët, Gjermanët, Francezët, që ndoshta e din se çfarë ndodhi, nuk po flasin pikërisht për atë që ndodhi atë ditë. Si e shpjegoni ju këtë fakt? Përse sillen ata në këtë mënyrë? Are they behaving in such a way? Basically, I mean, now shortly you repeat what I was talking in Al Jazeera those days when Banjska was in progress, and the next day in Serbian media. I will start with there is one nice, charming Spanish movie. Everybody knows everything, but nobody is talking. And basically, everybody knows what happened there. And when I said what now, I will repeat you. I said exactly. Në thelb përsëritet atë që po flisja në Al Jazeera, apo jo? Kur Banjska ishte në progres dhe të nesërmen mediat serbe, do të filloj me është një film i bukur spanjoll. Të gjithë din gjithçka, por askush s'flet dhe të gjithë e din ç'ndodhi atje. Kur e thash atë që tua përsëris tani, thash saktësisht se kemi një formacion paraushtarak që është i ligjshëm nga këndvështrimi i qeverisë serbe, që ka funksionuar si institucion paralel i mbrojtjes qytetare në Kosovë dhe kanë kryer një sulm terrorist. Pikërisht këtë thanë dhe ende mund t'ju jap shumë fakte për aq shumë biseda, përfshirë njerëzit që janë në Banjsk. Gjithashtu, në atë moment thash se do të presim të shohim se si do të jetë reagimi, jo vetëm i Serbisë, por edhe i të tjerëve, sepse tani ne kemi një çështje të cilën mund ta zhvillojmë ndryshe. And the others, because now we have one case in which we could develop in different në drejtime të ndryshme. Ways. The one, and that's most important, if and people must to be prosecuted, Radojičić, if that will going on the right way, that will be the beginning of the closer communication with NATO. Si të thuash, në mënyra të ndryshme, e para dhe më e rëndësishmja, nëse njerëzit duhet të ndjekin penalisht Radojičić, nëse kjo do të shkojë në rrugën e duhur, do të jetë fillimi një komunikimi më të ngushtë me NATO-n dhe ndërtimi, si të thuash, paketa e sigurisë në negociata nëpërmjet Serbisë dhe Kosovës dhe përfundimi i fatkeqësisë. Ju e dini cili ishte reagimi për një djalë vërtet të rëndësishëm, për miqtë e mi të rëndësishëm që punojnë në institucione të rëndësishme. Dushan, ke të drejtë, por të lutem, prit. Ne do të bëjmë punën më të mirë. Jam shumë optimist për t'ju përgjigjur pyetjes. Pres që në maj Radojičić në prokurori të ndryshoj kualifikimin. Ky akt do të klasifikohet si krim i organizuar, jo terrorist, dhe do të hiqet në gjykatën speciale në Serbi për krim të organizuar. Sigurisht, 23 persona janë arrestuar në Serbi, më falni, në Prishtinë, në Kosovë. Duhet të vendoset ndonjë komunikim që do të thotë se do të ketë një gjyq që do të monitorohet. Do të monitorohet nga disa vende të NATO-s dhe ata monitorues do të jenë edhe Uleksi dhe të tjerët, vetëm për të vendosur komunikimin. Gjithsesi, njerëzit do të shkojnë në gjykat, por kjo është vetëm një pjesë e vogël e gjithë historisë. I suppose some NATO countries and that monitors will be also EULEX and others just to establish the communication. Anyway, the people will go on court, but that is just one small part in our story. And the full Dhe tabloja e plotë e asaj historie, a do të ushtrojë perëndimi më shumë presion ndaj presidentit Vučić dhe shërbimit sekret të Serbisë? And the Secret Service of Serbia? Why? Maybe
they were informed. Okay. Just like hypothesis. That is- You know, British were so effective on the spot. Oh my God. Oh, that's really nice looking guys, tigers, and they were really effective at presence. Just you have Pse? Ndoshta janë të informuar. about Siç tha ai, ju e dini që britanikët ishin shumë efektiv në vend. O zot, janë vërtet tipa të këndshëm që duken si tigra. Kishin vërtet prezencë efektive. Mu kujtuan segmentet e fundit kur i ashtu quajturi terrorist i famshëm vrau vërtet policin me bombë. Gjithsesi, kur po largohen nga hapësira e organizuar e ndjekur nga dronët dhe vërtet, si të thuash, ishte një ndeshje basketbolli. Kjo është hipotezë, tani është hipotezë, jam i sigurt se institucioni i Kosovës, veçanërisht NATO-ja, ka qenë informuar dhe reagoi me normën e duhur. Veçanërisht ndërkombëtarët, policia e Kosovës dhe qeveria ishte bashkëpunuese për të dërguar politikanët dhe të tjerët në veri. Të jenë të qetë, kjo është një mundësi që ata s'janë aq agresiv. Po e përdorin këtë fakt për t'i bërë presion Vuçiç që të realizojë disa gjëra të tjera në politik, duke përfshirë përsëritjen e zgjedhjeve në Serbi. Por ata presin bashkëpunim komunikues për realizimin. Çfarë do të thotë realizim? Ndryshim në strategjinë kombëtare të Serbisë, jo me ndonjë aktivitet të ushtrisë serbe. Ata e hoqën ushtrinë, Vuçiç e hoqi ushtrinë menjëherë nga kufin, po ashtu ata e presin Serbinë në NATO. including the repeating elections in Serbia, but they are expecting communication, cooperation for delivering. What means delivering? Changes in the national strategy of Serbia, not anymore. Any activities of Serbian army, they moved the army, Vučić moved the army immediately from the borders. Also, they are expecting Serbia in NATO. Zhvillim i rëndësishëm ky, zhvillim shumë i rëndësishëm zoti Janjić, por pyetja ime e radhës është, si e shihni ju dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për ndonjë arritje konkrete? A prisni ju të ndodhë ndonjë gjë apo do të vazhdojnë kështu si sonambul? Achievements, do you expect anything to happen or they will continue like this as sonambuls? It's first of all, that's called today. Para se gjithash, kështu quhet sot. Ky nuk është dialog. Kjo është një lloj performance e bërë nga lajçak për njerëzit. Mendoj se dialogu politik, dialogu serioz ka përfunduar për këtë vit. S'mund të ketë ndonjë përmirësim serioz, por duhet të gjejnë ndonjë dalje apo rrugdalje nga situata e krijuar, jo vetëm me diplomatët perëndimor me vendime të njëanshme të qeverisë së Kosovës për dinarët. Nuk duhen të njëanshme. Kur flasin me njëanshmëri, kuptova që amerikanët dhe të tjerët janë të inatosur, ose bislimi, ose nuk e di, s'ishin plotësisht të informuar, por ishin të informuar se do të bëhen aktivitetet për harmonizimin e sistemit të brendshëm të pagesave në Kosovë. Nuk mund ta keni sistem pagash me dy monedha. Kjo është e para, me dy valuta. Talking one-sided. I understood that the Americans and other anger or Bislimi or I don't know who, or they were not completely informed, but they were informed. That will be made the activities for harmonize the internal payment system in Kosovo. You could not have one payment system with the two monedas. That's one currency with two currencies. Po. The other story, one-sided, means that they are right. The government did not understand how this move is legal to remove dinars, but they did not understand the complicity of all stories. Historia tjetër e njëanshme do të thotë që kanë të drejtë. Qeveria se kuptoi si është e lishme kjo lëvizje, heqja e dinarit, por se kuptuan bashkëpunimin e të gjitha historive, që nuk është vetëm sistemi i pagesave. Çështja e shumë gjërave të tjera, përfshirë sot, mund të shihnim se disa institucione që financoheshin përmes Beogradit nga dinar, tani njerëzit s'marrin para, por edhe qeveria Kurti toleronte ekzistencën dhe qeveritë e mëparshme. Grupet e tjera i toleruan institucionet paralele të Serbisë në arsim dhe shëndetësie të tjera. Do të thotë se kanë nevojë për kohë dhe shpresoj që ai takim, nëse do të ketë ndonjë sukses, nëse do të bëhet në palën kosovare, mund të mbarojë sepse di që delegacioni i Kosovës do të sjellë dikë nga Banka Qendrore e Kosovës. If they come Kosovo side, could finish because, as I know, the Kosovo delegation will bring somebody from the central bank of Kosovo. That's the way. They will establish the political, because the two banks could not cooperate
because Serbia did not recognize Kosovo. And now, through political channel, I think that... Kjo është rruga, duhet vendosur politika, sepse dy bankat s'mund ta krahasonin, sepse Serbia se njohu Kosovën dhe tani me kanalin politik mendoj se do të gjejnë alternativa për furnizimin me para. Gjithashtu afati i zbatimit zgjatet për 2 ose 3 muaj, por s'mund të hyni në thellësi të historisë. Historia e vërtet që fshihet prapa, s'është më prekja e vazhdimësisë në dialogun e Brukselit, është çështja e llogarive të qarta nga të dyja palët. Gjithsesi, ky është një proces i gjatë. Për këtë, pres vetëm një hap të parë për të provuar, si të them, një zgjidhje të qëndrueshme, por disa alternativa për furnizimin e njerëzve nga serbët e Kosovës, që jetojnë dhe punojnë për shërbimin e institucioneve në Kosovë dhe në të njëjtën kohë, vendime do të caktohen dhe euro do të jetë valuta e vetme në Kosovë. Ky është fakt që ka mbaruar. Alternatives for supplying the people from Kosovo, living especially and working for Serbian institutions in Kosovo, and that in the same time real estate decisions and Europe will be only currency in Kosovo. Not the fact that it's finished. Mr. Janjic, I just wanted Zoti Janjic, desha t'ju bëj një pyetje shumë të drejtpërdrejtë. Cili mendoni se do të jetë ndikimi në dialog apo në zhvillimet problematike ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në muajin nëntor do të kemi një president të ri si Donald Trump? Yeah. It's first of all, just to give the argument why I said that that's a political dialogue with facilitation of this team of facilitator is over. It's over. Yep. In European Union will not do anything before the elections and before the new. The ex-people are completely discredited on all sides, Albanians, Serbian, Kosovos, Serbs, international, Lajčak and others. I suppose that will be also some investigation about the corruptions, not only them, Europeans, but also some Americans who were involved in that. Fillimisht, vetëm për të dhënë argumentim se thash se ka mbaruar dialogu politik i lehtësimit të kësaj çështjeje për lehtësimin e zgjedhjes. Bashkimi Evropian nuk do të bëjë asgjë para zgjedhjeve të reja. Njerëzit janë krejt të diskredituar në të gjitha anët, nga shqiptarët, serbët, kosovarët, ndërkombëtarët, Lajçak dhe të tjerë. Supozoj se do të ketë edhe disa hetime për korrupsionin, jo vetëm ata evropian, por edhe disa amerikanë që ishin të përfshirë. Ishte një hetim i FBI-s për shokun e Trumpit, Grenellin, për, nuk e di, disa pagesa nga qeveria e Serbisë. Nëse çështja e famshme, unë po lexoj në gazetë një studim të opinionit publik, ku të gjithë kanë frikë nëse Trumpi lig do të fitojë. Çështja e parë, nuk jam i sigurt se do të kandidoj, që do të kandidoj dhe sepse ju e dini historinë, nëse ai do të fitojë, mund të them, në rregull do të jetë marrëveshje e re. Trumpi nënshkruan marrëveshje me Kurtin dhe Vuçiç. Kjo është marrëveshja e parë në të cilën dy zyrtarë nënshkruajnë, mirë në letra të ndryshme, por jo me Prishtinë-Beograd, jo me kryeministrin e Kosovës dhe presidentin. Trumpi nuk është ekspertiza ime, po të isha amerikan, nuk do t'jem kurri djathtë radikal dhe kështu, tani po i quajnë edhe nazistët, veçanërisht kaubojt e Teksasit, por ai është edhe pragmatik. Politika amerikane është politika amerikane. Mendoj se në thelb Kurti dhe shqiptarët duhet të jenë në një farë mënyre vërtet të kënaqur me marrëveshjet e Trumpit në Washington. Izraeli e njohu Kosovën. Njohja nga Izraeli është e rëndësishme për disa gjëra të tjera. Gjithsesi nuk i dihet kurrë me njerëzit si Trumpi, ç'po flasin, ç'do të bëjnë. Unë e njoh personalisht kur bënte biznesin me vajzat bukuroshe dhe kupën e botës. Gjithsesi në thelb është tip shumë interesant, por thjesht do të doja të përsëritej epoka e Trumpit në marrëdhëniet me BE-n. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme sepse ne e dim se në periudhën e Trumpit Gjermania dhe Bashkimi Evropian ndërpreu plotësisht komunikimin me presidentin e SBA-s. Është keq për World Cup. Anyway, that's basically is a really interesting guy, but I would dislike to have the repetition of Trump's period in the relations with the EU. That will be really important because we must know that in the period of Trump, Germany completely and European Union cut its communication with the President of States. It's bad for
Për perëndimin. back on your first Për të kthyer në pyetjen tuaj të parë, kjo është një nga arsyet që Rusia vendosi të sulmoj përsëri. Trumpi e inkurajoi Rusin, ai e shpërfilli Ukrainën, Zelenskin. Ai po fliste me njerëzit e tij dhe tha: "Mirë, mund t'i jepni Rusisë një pjesë të territorit tuaj, çdo gjë do të jetë në rregull. Në thelb do të kishte shumë ndikim, do të jetë e rëndësishme, por s'jam i sigurt se ai do të fitojë." territory, everything will be okay. That's basically that will be impact of that will be important, but I'm not sure that he will win. Zoti Janjic, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Si zakonisht është kënaqësi e madhe të flas me ju për këto zhvillime. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat, mirupafshim. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.